Ed a caterning as non per tolle tondo che io forse che il segno con le vitture capam c'è totale dentro con noi. Si raggiunta. Për mua gjithë secili këndon mirë në mënyrën e vet, nuk jam kritike muzike, po besoj që gjithë secili e din se si këndon. Kështu që unë jam shumë e vetëdijshme si këndoj, për arsye sepse kam nja 20 vjet në skenë. Unë s'ti me gnu. Po unë shumë këngëtar i re me mikrofon. Nuk ka nevojë me buka, me mikrofon. Është kjo. E kam thënë gjithë herë në intervista. Mikrofon edhe kështu me radhë. A kjo garant ka bo, u koni pikë. Dhe e shukon i pit. Ja, është pa mërmenë që i ka thonë është okej, se këna në shok mirë dhe... Pa mërmenë, zë besoj. Ja, ja, veç shukon i pit. Kësh nuk din me knu? Paj, se cilë e ka stilin e vetë, nuk më nëmë kërë kësh nuk din me knu. Se cilë e më nëllë për veti, se cilë e ka stilin e vetë, që që... Kësh zdin me knu, ma mërmenja që se një kërë kësh? Që? Edhe s'kënë në